Është përkujtuar sot si çdo vit nga konsullata greke në Korç, 28 tetori i 1940-s, datë që përkon me fillimin e luftës italo-greke. Kjo datë njihet në Greqi si dita e Jos dhe në historinë e popullit grek përbën një pikë ulmore si simbol i luftës së pandalur për të drejtat e tyre. Lufta zjati disa muaj deri në verën e 1941-shit dhe ushtri në kufirin jugor deri në Korç. Ndaj tek memoriali i ngritur në nder të të rënve në këtë luft, klerikët u lutën për shpirtin e tyre. Në nder të kësaj dite tek memoriali u vendosën kurora me lule, nga konsullja e përgjithshme e Greqisë në Korç, Magdalini Nikolau, kryetari i bashkisë Nestorit, nën kryetari i bashkisë Follorinës, përfajsues të shoqatave Vllazërimi, Omonia dhe Rilindja Voskopojare e të tjerë të pranishëm. Aktiviteti përkujtimor vijoi më pas në ambjentet e kolegjit grek Omiros, ku përshëndeti konsullja Nikolau dhe foli mbi rëndësinë e veçantë që ka kjo ditë për popullin grek. Shprek akoma dhe njerë, mirënjohjen e popullit grek ndaj helenizmit të diasporës kudo në botë, dhe kjo sepse helenizmi diasporës si pjesë përbërëse dhe çmuar e kombit tonë, ka ndihmuar në mënyrë të pakufishme me qëllim që atdheu të ndjek rrugën historike bazuar në trashëgiminë e tij dhe destinacionin historik të tij. Nder dhe lavdi për heronjtë pavdekshëm të eposit të 40-s. Nder dhe lavdi për ata që luftuan dhe luftojnë për liri dhe dinjitet. Aktiviteti është shoqëruar me një program festiv me këngë në gjuhën greke, si dhe me një shfaqje teatrale dedikuar motrave infermiere, që gjatë kohës së luftës u shërbenin jo vetëm ushtarve grek, por edhe atyre italian, për të përcjellë mesazhin se lufta nuk është e mirë dhe për të treguar ndjenjën e vllazërisë mes të gjithë popujve. Në mbyllje të kësaj dite përkujtimore, janë zhvilluar edhe pritjet zyrtare nga konsullata greke, ku të pranishëm ishin përfaqësues të institucioneve publike, pushtetit vendor, intelektualet e tjerë.